Qeveria ka vendosur të bëjë përjashtime nga përllogaritja e detyrimit të pagesës së akcizës dhe vendosja e penaliteteve kundrejt bizneseve në rastet kur pullat fiskale shkatërohen plotësisht gjatë procesit të vendosjes nga makineritë e prodhimit ose ambalazhimit të produkteve të akcizës. Vendimi i cili është botuar në fletoren zyrtare dhe tashmë ka marrë fuqi ligjore, thekson se në këtë rast, këto pulla fiskale konsiderohen si humbje të pranuara, nëse konfirmohen me deklaratë vjetore të lëshuar nga fabrikat prodhuese ose ambalazhuese, por në çdo rast, jo më shumë se niveli mesatar vjetor që nuk kalon 0.5% për artikujt e kapitullit 24 të nomenklaturës së kombinuar të mallrave dhe deri në 1% për rastet e tjera, të totalit të pullave të përdorura nga operatori gjatë vitit. Vendimi citon se pullat e akcizës të shkatëruara plotësisht nga makinerit do të llogariten duke marrë në konsiderat gjendjen e pullave në fillim të vitit, plus furnizime gjatë vitit minus totalin e pullave të vendosura në produktet e akcizës, pullave të kthyera gjatë vitit për t'ua zgjesuar me prezencën e organeve doganore dhe gjendjen në fund të vitit. Deklarata faktike për humbjet e pranuara të pullave që shkatërohen plotësisht nga makinerit dhe nuk mund t'i kthehen fizikisht organeve doganore, hartohet nga prodhuesit e mallrave që bëjnë vendosjen e pullave dhe depozitohet në drejtorinë e përgjithshme të doganave brenda datës 31 mars të çdo viti për vitin e mëparshëm kalendarik. Ndërsa për periudhat e mëparshme përpara hyrjes në fuqi të këtyre ndryshimeve, operatorët kanë afac deri më 31 korrik 2022 për dorëzimin e deklaratave faktike për humbjet e pranuara.